Dhe pandemia, ose që kur nisi, ishte kjo ideja e saj, që të ndajat bota në dysh dhe zombi ose njerëz të vdekur që ecin. Nëse zombi jo fix në ato imazhet e frikshme që çohen nga varri dhe, dhe ecin, por që janë të gjallë dhe nuk kanë asnjë lloj objektivi si që kanë qenjet humane normale. Që shumë shqisa dhe shumë gjëra që njeriu i ka zakonisht do shuhen dal nga dal dhe do ndahet bota në dysh duke qenë se një pjesë e njerëzve janë të zgjuar dhe një pjesë janë akoma me ato efektet e pas vaksinimit që nuk po din se ç'po ndodh dhe disa e besojnë, disa nuk e besojnë, teksa ajo është duke ndodhur. Faza e pas pandemisë, unë në fakt e kam postuar në fillim të pandemisë, në fillimet e 2020-s, që pandemia është një zombi, ose zombi që po ringjallen. Që do jetë një virus i ri që mund të shfaqet, duke u thënë që do ketë simptomat e zombive. Ose madje, jo para pak kohë është shpublikuar diçka e tillë në disa shtete, një tip studimi, që ka shfaqur një virus i ri me këto simptoma që quhet zombi virus. Jo më COVID, por zombi. Zombi virus, po. Ti njësh prandaj për teoritë të tua konspirative dhe për shumë intervista që ke dhënë, domethënë shpeshherë ke thënë për intervista që i taku edhe me dimensione të tjera apo me alien. Në fakt unë dua gjithmonë nga unë nuk ka dalë kur fjala alien apo UFO apo jashtëtokësor. Dua ta sqaroj të pjesë sepse jashtëtokësor është një fjalë shumë e madhe, alien prapë është fjalë tjetër dhe UFO tjetër. Unë kur nuk kam thënë që kam parë një UFO apo një alien apo një jashtëtokësor. Qenjet që unë kam parë janë qenje multidimensionale, që do me thënë, janë të lira dhe nuk janë jashtëtokësor si që jemi ne. Du të thënë i nejme në tokë, ata nuk janë. Nëse ne e quajm tokën kaq sa është me këto kufin që është, me një glob kështu, që vjen vërdall dhe ne prapë jemi në vend, atëre duhet të pranojmë që ne i bie që me që nuk i shikojmë disa gjëra, ashtu si që nuk shikojmë Zotin, kështu si figur fizike, i bie që nuk pas ka as gjë tjetër. I bie që Zotin nuk ekzisto ka nëse do besojmë kështu. Atëre i bie që të pranojmë që jemi vetëm ne. Edhe kjo i bie të mohosh Zotin, por nuk është kështu. Atëre, për derisa ekziston Zoti, ekzistojnë dhe gjërat të tjera që ne me sy të lirë nuk i shikojmë nëse nuk jemi në të njëjtat val frekuenca. Që do me thënë, krijesat multidimensionale janë të lira dhe janë jashtë rrethit ton të kufizuar që në kanë izoluar prej kaq kohësh këtu. Në këtë tokën që na kanë thënë është kaq edhe është aq, ka këtë kufi dhe ka ato kufi. Që përderisa gënjejnë për formën e tokës, kanë arritur të na gënjejnë edhe për sipërfaqen e saj, për kufinjtë e saj real, që ne jemi jashtë tokës, do me thënë jemi të izoluar në këtë dimension këtu, dhe nuk shohim dot për te saj. Jemi ne jashtë tokës, jashtë tokësorës. Po si ndodhi në fakt, konkretisht si ndodhi ajo që e po i ke po ato çënje të tjera, domethënë se ke çënë vogël nëse s'ka po ja? Ato të shfaqen ose mund të jenë shfaqur edhe njerëzve të tjerë, mund të kenë qenë trupa astral ose çënje dimensionale që mund të jenë shfaqur dhe un kam hasur njerëz të tjerë që i kam takuar dhe kanë parë gjëra të ngjashme ose diçka të tillë. Në Shqipëri mbase njerëzit kanë frikë të dalin dhe të deklarojnë gjëra të tilla. Ashtu si çdo herë, çdo gjë re nuk merret dhe nuk mirë pritet, derisa më pas bëhet fakt. Mbase unë jam pak herët për të folur për këto gjëra, sepse gjithmonë kur flet dikush për para shumë kohë, është duket si fantashkencë. Si të shfaq ty, konkretisht? Ato që unë kam parë si që kam thënë, që të më thënë është në formë drite, dhe ajo që zgjatet dhe ti prekesh nga drita, në momenti që ti prekesh, mundet që të shikosh dhe në vazhdim jeta jote ndryshoj aftësitë tua të bën më të mira dhe ti ose lindi tillë ose do të ndodhi diçka në jetë që të kontaktuan ty. Nuk është e rastësishme sepse disa njerëz përzgjedhin disa mund të kenë lindur të tillë, nuk do të them sepse unë isha e veçantë apo më ndodhi mua dhe mund të ketë ndodhur njeriu tjetër, të paktën ajo që sa njoh unë. Po dishta shkurtimisht mund ndonë edhe këtë para se me kalu tek Huxha, ti ke thënë që shpeshherë në për intervista që alienët mund të kenë, dhe me thonë, pomi edhe si të njeriut. Në fakt nëse reptilianë, si që quanë ti. Atëherë, racat që kanë marrë pjesë në krijimin, ose para këti njeriut që ne njojmë sot, sepse njëri, fjala njëri, një ere, është një gjë ere, dhe me thonë një ri, një njësh, numri, një ere, i ri, jemi ne, jemi këta të sotmin. Por para nesh ka ekzistuar një civilizim tjetër, dhe që ne mund të kemi
Unë ta kemi hasur në disa ndërtesa që i shikojmë shpesh si piramidat apo ndërtesa arkitekturore që ne nuk e arrim dot sot t'i krijojmë. Që do me thënë, kanë qenë të një civilizimi të më përpashëm që ka qenë shumë më i zhvilluar. Atëherë, këta njerëz nuk është se u zhdukën ashtu nga hiçi dhe fap. Ato mund të kenë marrë pjesë në krijimin e racës tonë të re dhe mund të që përbërja jonë të jetë një bashkim i një race para historike, para nesh, dhe e ne të sotmeve. Që do me thënë, nuk mund t'jen ata alien, ato mund t'ken qenë për para nesh, shu që i bje që janë toksor, bje nuk mund t'ken qenë alien. Dhe disa prej tyre egzistojnë edhe sot, dhe në format të ndryshme, disa prej tyre janë në Hollywood, ose në elitën e botës që kanë drejtuar prej kosh. Fjala Big Bang, për shembull, që tregon për dinosaurët, apo për zhdukjen e tyre, nuk do me thënë që është një vërtet plasin një bombë dhe nga hiçi u zhdukën dinosaurët. Dinosaurët në vetvete përfaqësojnë racën reptiliane. Që do të thënë, ajo ngjyra jeshile dhe ato që han mishë kështu përfaqësojnë pikërisht atë racë që nuk ushqehet si njerëzit normal. Dhe kjo është ajo raca që mund të quajmë ne alien, po na quajnë ata neve alien. Po çka nëse kur ta shohim, do të thonë alien, si më diktu që është alien nëse na pengjon neve. Për shembull, nëse arianiti është alien, ku më dit na që është ai alien? Atë isha duke thënë që ne unë t'jemi ashtë toksorët, ose alien. Po nëse dhe një qenje tjetër... Atër, një qenje tjetër ndryshe nga ne, që duket... Ashtu ka disa tipare, që atë njerës mund t'i dalojnë. Për shumë, struktura kockore ndryshon. Sytë mund të her pasere marin ndryshojnë gjyrë, ose bebja e syrit ndryshon her pasere. Tiparet e tjera të lëkurës, ata shpesher janë njerës që nuk e durojnë do të djelin, por nuk do me thënë gjë, sepse ka dhe njerës tjerë që kanë mungesë të vitaminës D dhe nuk e durojnë të djelin, kjo nuk do me thënë gjë. Kanë disa tipare, do me thënë që dalonë. Durt? Duart janë shumë, po, prandaj po thoj për strukturën kockore, duart janë më të mëdhaja, se zakonisht. Dhe shpeshera të tentojnë të fshejnë duart duke mbajtur dorashka, si që mbante mbretëresha, dikur. Kjo puna e dorashkave nuk është vetëm për të mbrojtur, apo për të fshehur atë çfarë ata kanë në lëkurë, ose lëkura e tyre është ndryshe, po është edhe për të fshehur energjinë që neve transmetojmë me atë duarve. Do të thënë baza kryesore e energjisë që ne transmetojmë është tek duart. Po kalim tek Hoxha se vetëm pak bësh. Hoxha, besoni ju në çënje të tjera, do të thonë që ko jashtë toksur apo e thot feja islame, do të thonë që ekzistojnë çënje të tjera, siç e quajnë këta alien? Kështu. Duke u nisë prej fjallës Zotit, që gjithë Kurani është autografisë dhe në jepë sëqarime, po ndonjëherë sëqarimi është edhe për diçka që është sekret për neve, që të mos të lomi shumë, por deri sa nuk kemi fakte, dhe më thonë, konkrete. Thotë Zotin Kurani, vëma u titu minë lë ilmi illa kalila. Juve u zhdonë shumë pak dje, dhe më thonë, u zhdonë dje atë sa keni nevoj për të jetu dhe për të kri nevoja